shofizimet e qarkullimit, sidomos tek aksi rruga Daud Buriçi, mos gabohem, edhe bulevardi Zuku i parë. Kam shqetësime të mëdha si nga subjektet dhe nga komuniteti i banorëve në atë zonë. Vendimi është marrë në shkelje të nenit 36, mos gaboj, të kodit të rrugor. Në lidhje me sistemimin emergjent, do të thoja, të situatës së trafikut, mund të lejohet që një kryetar bashkie të marrë vendime të përkohshme për raste emergjente dhe të shpejta, siç ishte rasti i nevojës për trafikun e rënduar që ishte në hyrje të Shkodrës. Shumë shpejt do të përgatisim plan e mobilitet, siç e thash, për të gjitha lëvizjet e ndërhyrja, do të diskutojmë këtu. Te ndërçimi në kemin te kryqëzimi i rrugës së Beltojës me fshatin Malihebe. Aty janë tre kryqëzime ku natën aty nuk ka ndërçim rrugor fare. Tani është fluksi i rritjes së emigrantëve që vijnë dhe lëvizjes në sezonin e plazhit. Segmentin nga rruga nacionale Shkodër-Lezhë dhe Shkodër-Velipoj, një pjesë e automjetëve cirkullojnë përgjatë fshatit nga fshati Beltojë në fshatin Bërditës së Mallëve. Në disa raste kanë ulur aksidente me humbje jetët. Do ta kalojmë edhe ne një shkresë dhe një kërkesë siç e paraqitet ju. Copa betonesh po vin nga lartësi, domethënë të konsiderueshme nga varet nga katet që kanë pallatet dhe normal që përbëjnë rrezik për jetën e qytetarëve. Kemi kriju një grup une për të bërë evidentimin e problematikeve, nësa pallate janë plakat që mund bien, disa janë suvat që mund bien, paralelisht me ndërhyrjen që po bëjmë për fasadat. Të pjesa e sheshit kryesor janë dëmtu bllokusat, është bë pothuajse në disa vende parking për makinat. Janë gjana shumë vogla besojune që e rregullojnë imazhin e Velipojës. Për sa i takon hartës plazheve publike, e do të kishe menu që me kenë të afishume jo vetëm në qenër, por edhe si mës rrugve, ku të tregojnë plazhet publike, me pas mundësi me largu ato inertet që janë në ranë. Është në proces pune, edhe pjesa heqjes së inerteve. Kam kërku ekipit që të përgatisi hartën dhe të vendosi si pas zonave. Një ose në dy zona kemi një ngushtim, kanë zënë pak nga pak pjesë, por shumë shpejt do të kemi dhe një ndërhyrje mirë kuptuese tjetër për të shkuar në vendin që është. I shohim të rrugë që nuk janë basi herë. Kena i pjesë rrugët lagjën Dracin që është banë, por i ka pataku një hajnit në duket, edhe ka vuj shtresa që falit 10 centima, nuk e di një për i malësist malë, dhe e ka marrë rrugë i kretë. Dhe... Në lidhje me rrugën e Dugagjinit, dim që ka një tender të fituar nga një firmë nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, për hartimin e zbatimit të rrugës. Duhet di paka shumë deadline-et apo afatet? Përse përket rrugës Dugagjinit ne po negocojmë, po punojmë fort, besoj do kemi shpejt lajme të mira.